Open Chat. Transmetim të drejt për drejt në pamundësi për t'ja uruar më përpara, po e bëj sot. Keni ardhur në Shqipëri. Sa e keq. Sara, sa e fleti, më vjen natyrshëm të bëj këtë gestin. Nuk e di, po më vjen shumë natyrsh. You can leave your head on. Ta-da, you can leave. Soja, që në pamundësi për t'ju uruar më përpara të gjitha atyre besimtarëve musliman të cilët agjërojnë, një agjërim të lehtë, Zoti ju pranofte edhe gjithë të mirat e kësaj bote. Në këtë 4 prill, një e hënë, një transmetim të drejtë për drejtë nga e hënë në të njëjtën në orën 23, mos e harroni asnjëherë mundësinë për të na ndjekur përveç ekranit të RTV Ora HD. Kemi edhe mundësinë për të qenë në YouTube Live. Kështu që është fare thjesht kërko RTV Ora në YouTube dhe jemi aty, gjithashtu nëpërmjet Instagramit apo Facebookut. Jo vetëm kaq, por se i prisha flokët, edhe grimjerët e di që unë vje regull dhe dal e që regull, pra nga kjo studio, mirë, nuk kemi qa bëjmë. Po thoja që urojtja keni kaluar mirë fundjavën gjithashtu, urojtja jeni mirë nga gjendja shpirtërore, edhe fizike, edhe psikologjike. Okej. Sot të vrasim për një temë shumë soft, të let, por që shkakton pak debat se që është e vërteta me shkujt burrat, se me shkujt në marrë për seksiste dhe nuk e di, dhe me thënë, kanë filluar të apërdorin këtë termin seksist, vënd e pa vënd, po nese. Gjinia e kundër të imja bëhet shumë nervoz kur she një femër në timon. Nuk jam rasti dhe mund mos jenë shumë vajza jo rasti, por pyetja lind natyrshëm, sepse ore duhet jemi të kujdesshme, apo të jemi taktike, apo të jemi të mira, e të tjere, e të tjere. Kush janë më të mirë në timon? Burrat, apo grat, në 069-670-80. Unë mendoj që janë të mirë, të gjitha ata të cilët kanë reflekse të forta të të menduarit se çfarë do bëj tjetri, edhe që nuk qëndrojnë në timon kështu dhe për çdo gjë i bimburit pip, kalon një miz dhe ai është pip, kalon një flutur e bukur krahas shkruar dhe ai është pip, ose për shumë ishte një spektakl, mbahem si një vajzë që hyte shoferet e mira, shumë të mira. Dhe më kishte zë rrugën një taksist nga kursia ime. Unë evitoj dhe kaloj kështu. Thjesht do futesha pak nga në anën tjetër që mos prisja taksistin. Vjen një vajzë e cila e kishte rrugën, kalon të kamioni. Sa të duash ti, makina sa ishte vogël si një kuti dhe ta gëzoj, rëndësi ka edhe që ta ketë bler vetë bashkë me patent, dhe i binde pip, kishtë të vënd me kalu autobuzi. Pip, hape rrugën. Nuk fola, ja, se gjinaf. Po flasë, dhe me thënë me refleks, dhe janë zero fare, vetëm rruga drejtë. Më kujtojnë shpesh ca tipe, që i thoshte zogu në emision, që zemra ato din t'i japin makinës shumir, i japin vetëm drejtë. Asin djetro dhe as parkima. Këshu është, mua beti ca shofereve. Mirë, lidhemi me njerë me Genardin të kohë që mi presi mesajët. Tuaja, Genard! Po Dajana. Mirë mbrëma. Ti më jesi një sorkade, më ndjesi të shma more fare. Na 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 na
Ku je më genart? Ja, këtu jam. E premte, e shtu në djelë, qëfar ke bërë genart? Po, shkuam jo në ca vënde... Jo jam e top krop, nuk jam e recipita. Shkuam në ca vënde me sonidin për shumull, shkuam në ca vënde, në ca lokale këshu. A, sa mire pas ke sajtis. Do në dilë nga lagja sonida, do në dilë nga lagja. Po, shqyrë. E, shkuam hongërëm salqice, hongërëm chicken club, hongërëm gjërat mira. Po, u knaj sonida, u knaj, sa sonida shqyrë. Haqa po mu salqiqe me patatet skuqyra. E, ashtu i hongëm, ashtu. Salqiqe me patatet skuqyra, me qik djatë, me qik ullin. O, sa i dashkë tani. Ishtë të mjera. Sara, edhe me ketchup. O, Sara, i dua tani. Sara, mi gjeni tani patatet të skuqyra me salqiqe. Salqiqe. I dua tani. Edhe qik ketchup. Dhe i kam fiksim. Dhe gjo, kush është hapur, Sara? Kolë kush është hapur? Një sekundë të qorë, mos bëj kështu. Unë bëj gabime, më ka plasur cipa, ti largohu nga unë. Pra, distancohu e dashur se shoqëria e keqe të prish. Po, Genard? Edhe kështu, pasaj kemi pirë kafe, jo të kë... Shkuam në ca vëndet të ndryshme, për shumë, pim kafe, pim mashtu, qëkolatë ftot me shlak, se Sorina ka qef qëkolatën e ftot me shlak. U knaqëm, shumë u knaqëm, me gjëhet mija, gjëhet bukra, pa fare. O, Genardi, si pas me, ti veti jep makinës? I ka pas dënë në Amerikë, po, i ka pas dënë. Pra, je një djallë që ke marrë patentën në qëfar moshe? Unë e ka marrë patentën atëherë në Amerikë në moshën 20 vjeqë. E kuptoj. 20 vjeqë, jo 18 vjeqë, sepse s'kisha makinë ku isha në gjimnazë. Po moram makinë dhe shokve që jepje në universitet. Edhe ti e quan veten të mirë në makinë? Unë e quet mirë, në fakt jepje shumë shpejt. Nuk e di pse, po jepje shpejt makinës. Jepje shpejt, kisha reflekse, jepje shumë shpejt. E kuptoj. Pa. Mirë, në rrëk, po kisha reflekse, se nuk do të që jep shpejt dhe jep mirë. Pa, pa. Nuk ti si dhe zorët këtu lartë, do me thërë. Ja, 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 ja. Qa ke që bëni zhurë, më bëni qeshni? O, Genardi, si pas me ndimit tëndë, kush jep më mirë makinës? Kush janë shoferë? Ka vajza që janë danoqe, që japën shumë mirë. Ka vajza që, do më thonë, kanë reflekse, kanë gjitha, janë shumë danoqe, kupton? Janë trime, janë garipe, do më thonë që din të japën mirë makinës. Po ka edhe quna, për shumë, janë ca quna, për shumë, ka parë edhe filmi Fast and Furious, është e filmi që me ato makinat, që janë edhe goca dhe quna që japën makinave. Po, e kam parë. S'mo pëlqen, po e kam parë nga halli. E kam parë nga halli, po është film shumë i bukur, sepse japë makinave shumë shpejt ata, kupton? Jo, është film pa pikë morali, për mendimin tim. Fast and Furious? Ku di gjo, mu më duke di bukur pëlqen, me Van Diesel, me ata. E di qarë film a shohun? Po. Që më të reqin? Po. Historit e vërteta. Po, ato autobiografit. Ato me mbretër njerë, i kam fiksim jetë. Se më pëlqenë shumë dhe mbretërishat me ato kërset. Po, i dua filmat me historitë të vërtet e kam fiksim. Kur thot aty bazuar në historitë të vërtet, une e shoj gjithmo. Po, nuk ishte bazuar në historitë këto fantastiko shkencore, këto si shë fare. Por, filmin që ta shoj që të më të rishit, duhet të jetë pa tjetër historie vërtet. Po, ka filma aksion që janë të bugur, për shumë Mission Impossible, këto firma serial Mission Impossible, Fast and Furious. Jo, i duam histori të vërteta. Po mirë. Jo, nuk talen vetëm ato firma shoh vërtet, nuk po bësha ka. E kuptoj, se unë telenovela nuk shoh. Pa. Se më bezdisin. Pa. Këto me përmbajtje tjetër nuk shoh. Mirë bënë, shumë mirë. Jo, këto më me aksion. Me aksion, jo me aksion përqenjë mua, më përqenjë. Mirë, shumë mirë e bënë. Se qa kuptove ti, Genardë? Jo, filmat tjerë me përmbajtje tjetër, the. Po, qa kuptove? Po, thash, mos ishin filma, ku di unë, qa filma është filma dole që nuk shifën pa moral, ku di unë, me ndovë akë shumë. Jo, filmat pa moral i shof. I shef, ha? Ua. Shaka
edhe të ngacmoj ty, po e kisha jo me përmbajtje tjetër vërtet, po nga që ti kuptove këtë që të sqarojnë popullin sa aman, se smerem do të me këtë popull moralist. Por, nga që ti, unë thash me, e kisha për ato me aksion, vërtet ma ato me aksion, dhe ti kuptove tjetër se në fakt unë ashtu shpreja, pa. Edhe kur the tjetë, thash jo isha. Mi që ta ato i shojnë gjithë genarë, që që kushtë thot që jo gënjen, të ta siguroj, do me thënë. Mirë, nuk jemi të filmat. Po, po, po. Jemi të shofer lëku. Shofer lëku, po, po. Ashtu. Shkojme njëherë se janë dyndur mesaje, dite, tërere, vetëm u kërceka, tërere, tërere, tërere. Numëri 400 thotë, mjë mbrëma jullë nuk ka lidhje femër apo mashkull, për femërat në timoni janë bërë si burra, s'kanë feminitet fare, ose janë cahutajqe që me ishtyn me makinë se nuk ecin. Janë dy kategori këtë loj shoferesh. Okej, shkojmë. Meshkujt janë më të mirë, thotë numëri 910. Okej, një sekund se më bërrin mesajet cipër, okej. A njëza thotë, mi më bërma Dejana, ju li bukur uroj të jesh mirë, sa për temën, ju li them se meshkujt janë më të mirë, se janë më të kujdesë, shumë tani dhe femra, them të dy besoj, mos të gjelit që vitas njëri, për shëndes të kam shkruar dhe në Instagram, po s'më ke këtyre përgjigje të uroj të jesh mirë, të kam shumë gjanë respekte, po të shikoj tani live të përqafoja njëza. Në faktu, më përpishëm t'i kthej të gjithve në Instagram, Dajana Viz Shabani, Dajana Viza Post Shabani, por nuk e di se si rastis, më ankohen shumë që nuk kthej më përgjigje, ndërko që bëjë realisht maksimumin për t'i kthyer të gjithë përgjigje. Tani ka dhe budalej, për shumë që thonë, po kërce në gjuhë greke, shkrua në anglisht të qaj u me ka fare, dhe më ndërkoj që unë isha në një vënd që duhej dhe përshtate i muzika, ishte duke nese. Mim, po, kemi dhe nëme një gjashkate, kanë rrjet njerëzit. Dajana, edhe shofer lëku ti duhet intelekti, sepse intelekti është pasurje më e madhe në këtë planet, mirë ja the, apo kujtë ja the. Pa, pa. Për shëndetit, Dajana, firmat janë shofere më të mira, janë edhe shumë seksi në timoni, ja, dhe aji që ti e pyet, dhe aji thot kisha reflekse, natë në mirë, Dajana. Po mirë, tani, pse, dhe Gjenardi ka pasur reflekse, që dhe me thëmë? Gjenardi, për shumë, po të japësh këtu në Shqipëri, ndjen një dryshim me... Po, po, këtu ka shumë dryshim, në fakt. Ati respektoshin regullat shumë mjerë, respektonin regullat, respektonin korsin. Nëse në Shqipëri, do më thënë, këtu duhet ndërysh në shdo loj kohet, duhet jesh në defensive, në mbrojtje. Sepse këtu duhet vjen një makin pa pritër, zi të pret rrugën, apo një motor, apo një gjë, është më e vështirë këtu, është më e vështirë. Okej. Dhe Ana, mi mbrëma, unë me ndoj që më mirë në timon janë meshkujt, unë lëviz pëthoj për herë me biciklet dhe më ka ndot disa herë të kemë probleme nga shoferet firma dhe kam shpëtuar disa herë mbrekulesht. Fajn e ka dhe ajo dhe hap gjami thot hap syt. Hap syt mi. Thjesht viki se si avlen puç ada. Dëgjom, ka një problem. Pa. Janë bërë këto korsit e bicikletave? Po, e kanë ngushtuar shumë rrugën. Dhe ndërko, po mirë, duhen dhe korsit e bicikletave, për te pjesës. Dhe ndërko ti del nga rrugica. Po. Për shëmbull, Hoxha Tasim. Po, aha. Êshtë me korsi biciklete dhe ti ndërko del nga rrugica jote. Po, tamam, për të lidhë me rrugën. Ti duhet të dalë shumë avash, sepse mirë që janë bicikleta, janë këto me monopati herë. Që ma ojë që të trurit. Që dhe me dhe çanta në kraj, jemi bërë shumë parizien. Por nuk shkon shumë të kjo kabuli jonë, kjo monopati nuk shkon fare, do me thënë. Janë bërë modern, janë bërë modern. Si pas këtyre... Unë i bi mos dalë kur nga rrugica, më kupton? Pa, bra, ashtu është, izolohë është. Si se unë tjetër rrugzidhje nuk kam, hejtë si pak, edhe ta bëjmë dhe këshu. Si izolohë rrugën. I dhemi. Për si t'ja bëjë, hë? Pasaj e nëzjerë një qikokën, dha? Pa. Rria ty, ndalojnë. Po na ke pengua rrugën, i thash, aman minë gjanë, atë dali e nga shpia, ma bëhalalë, se është shumë kolaj me utalme, se rëzishë është shumë kolaj. Tamam, tamam. Se nuk është se shuemi për intelekt matë. Mi përma Dejana, jam super Mario e dashura i me ruse, jep shumë mirë, thotë si pilotem, më bëhet qefi. Po, po, a i filmin është i paparë. Dejana, të përshëndes në ajoj që trurin fare për Zotin, faleminderit shumë, se ka dhe njërës që presin të amarët, mërzite, në këshushë. Po, po, tamam. Mirë,
Shkojmë tek mesazhi i radhës. Ky ishte numri 097. Ndërkohë që po mos e vrit. Mi përma si gjithmonë ju përshëndes Dajana, por na mungo ka Luli sonte, ju përshëndes nga Dibra, Peshkopia, City. Luli, nuk na mungon vetëm sot, Luli na mungon gjithmonë, kështu që e përshëndesim fort edhe urojmë të jetë mirë. E shoh që poston foto me rroba banjo, pra po zhvishet ajo vajzë në kulmin e moshës para kohe. Po, ajo vogëlushe po zhvishet, është akoma shi, ajo po zjerë fotot me rroba banje që të regon që Luli po bëhet gati për një verë të çmendur. Ti je më e mira në timon, jo të gjitha firmat janë për timon, ndërsa ti je për gjithçka. E, faleminderit shumë. Numri 149 thotë, qa për e Danoqa, a më të mira janë firma, sidomos ato të reja që janë shumë hot dhe agresive në të njëjtën kohë. Zemra mamit, po ngatron pak roli në këto momente, po flasim për shofer lëk. Duan shofer pilote, duke si duan si Formula 1, duke. Se s'fillon një Formula 1 me femra. O, zët. Mirë, dhe ja shofer më të mirë në timon, janë meshkujt, unë kam më shumë besim të uthtoj me shofer meshkujt, se me femra nuk kam besim, se femrat janë tra lala, i kanë mënd më upa në pas qyrë qyqa. Qa ishte kjo? Ti mund të lyesh në pasqyr dhe mund të hecësh një kosesh. Dëgjo, ndërko, është edhe një problem tjetër, se jam pak në WhatsApp tani, është edhe një problem tjetër, për shëmbë. Po të jetë gabim, një shofer mashkull, asë një burë nuk i thot asë gjë. Po të jetë gabim, një shofer e femër. Po ku i kement mi? Po kushta ka dhonë patentën mi? Do e thëmë, e bëjmë gëgjak të dalimin, me gjitha të meshkujt janë më mirë. Unë mendoj që ata që kanë një farë moshe nuk duhet t'i japin më makinës, se përveç se nuk i ndahen buriz vla fare, mendoj që e kanë humbur atë refleksi, nuk e di nëse kanë një regu, deri në çfarë moshe duhet t'i japësh. Bëhet patente nga 5 vjetë, nga 5 vjetë në moshën 60-65. Nuk bëhet 10 vjeçare. Se për të rinë deri në moshën 60-65, është 10 vjeçare. Po mirë, ka 70 vjeçare që janë goxha mirë. Po, e bëhet nga 5 vjetë e 5 vjetë patente, pas e rinovimin e patentes. E kuptoj, nuk bëhet më vjetë. Po, s'ilën e bëhet më pak, pas e. E kuptoj. Mirë, shkojmë jemi tek numri 350, thot, në gratë mi Dajana, si do mos në virgjërishat jemi super shofere, unë e mendoj këtëm, pam. Pa. Djeb t'i apin më mirë në fakt, po shpecin e kanë të keqen, marri në qafë dhe të tjerët. Këtë ca vajzat të rovele në timon, mere me video dhe poza, që është e vërteta, tani që mos të bëj këshu edhe me video me poza, mere më dhe vetë. Se si kam shpëtuar njerë pa i rëmë dikujtë. Sepse, filloj, apo dhe më zemra, këtë dhe pa putot. O, zotë, mirë, shkojmë, jemi në Angli. Dajana, you are a star, faleminderit, firmat janë më të regull të amendoj, se shoferët e kanë mëndin me pak gocat e bukra dhe disa amendoj unë me të shah. O, zotë, disa thënë për firmat e kanë mëndin të lyhen, disa thënë e kanë mëndin, okej. Në fakt, femrat janë multitasking, janë multitasking, bëjë shumë veprime në të njëtë në ko. Po, kjo është të vërtet. Meshkujt janë më tepër dede, do më thë më të drejtë, kuptonë më këshu më biolog, do më thë më step by step, papa sapi. Unë mendoj që në vëndin tonë meshkujt i japin më mirë. I japin më mirë, po femrat janë multitasking, bëjë shdoj gjë, me kufje, me telefona, me pasqyrën, me manikyrin, petikyrin, manikyrin. Po pra, është e vërtet, bëjnë manikyr, petikyr, problemin e kanë me pasqyrën, që nuk i shofi farë asë majtas, asë djathtas. Nuk pësojt makina vetëm drejtë, më kuptonë. E kuptonë. Nuk i ka bo boti kota të dy pasqyra aty edhe një këtum. Va pra ma. Mirë, dhe janë amin brëma si gjithmo shumë klasë, faleminderit shumë, shoferet më të mirë për mendimin tim janë seksimi kundërt pra femrat, okej. Haj princesh, meshkujt janë shofera, ndërsa femrat janë seksi në timon, përshëndes bjonden me X5. Kush është kjo? Wa. Kush është kjo? Mos të kam bler një X5, me Dajana, në basët e këtë të thëmë për ty, po mos të kam bler një X5. Jo, nuk është preferuar a ime. Se është preferuar a jote, a? Unë të ka jo familje jam, po jo, nuk është preferuar. Përshëndet i Dajana je një ylli vërtet, me përshëndet gazin e dies, me respekt qunat e lagjes 10. Pas ka dhe lagje 10?
Me numra, me gjërat. Ylli më brëma, çupa ime ri jashtë, po është si ty ylli, po kur vjen këtu vdes, ti bie buris. Si kalove në Greqi. E dashur ma pudh vajzën. Shumë, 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 shumë. Tani s'kemi qa bëjmë është pa evitueshme buria në Shqipëri. Kjo është pak për e sigur se... Kjo ishe edhe unë Amerikë. Në Amerikë për shumë unë djetë i bje buris i kësha parë në Shqipëri. Shkroj lulli. Në Shqipëri bje në Amerikë buris për shumë. A të thonë mos i bje buris, kuptonë se një mësuar të mos i bje buris në Amerikë. Po? Edhe unë kërë, sa shkova në aeroport, që zbritë nga aeroporti, kërë tako me familjen time, me host family, me familjen gardiane që do kujdese për mua në Colorado, kërë po kaloni në trafik, do më thonë për të shkuar për në shpi, i thashun, bjeri buris, honk, honk, honk. Thaj, qa thumë, thaj, ku i bjetë buris të, ku i bjetë vetëm për të preu rrugën e i budala dhe i këshuta, që të ndërpret rrugën nga bimisht. Si bjetë buris të, nuk lejojt i bjetë buris, i shqetson tjetër. Unë nuk e kam vizituar asë njerë Amerikën, po pse e kam fiksuar ndoshta nga filmat që në Manhattan bëhet kërdia duke i rënë buris? Në Manhattan base po, se ka shumë taksi e shumë gjëra, shumë trafik i madhë, po në Colorado nuk ishe ashtu, ishe ndryshe edhe në Oklahoma, nuk i binin buris. O Genard, e di si është se ne themi gjithmo, se ne shqiptarët, se ne shqiptarët, të them një gjë, të gjithë popujt realisht janë gati-gati njësoj. E di pse edhe në paragjykimet që ato kanë. Thjesht, dy të huaj, kur duan të komentojnë një të tret, e bënë shumë mbëlsisht pa e marrë vesh, ajo ose aji. Shqiptari e bënë këshu, shqipata. Pra, thelbi është i njëjtë. Ashtë është, ashtë është. Italianët janë pjesë Europës, dikur janë quajtur i dzingarit e l'Europa, pra, ciganët e Europës. Të shi, vjen italiani më të regon regullat e mirësile se kuptoj që ne bëjmë gogja, gabime, po nuk është se ka në ndryshim. Greqia po ashtu e ndihim të afrë. Flasë si do mos për pjesën e Europës. E vetëm e gjithë që ka... Pas ndryshim bëjmë gogja i Gjermanët, këto, striktët. Pa, Anglezët, pa. Po puna është që ne kemi qenë qikë të mbyllë të izoluar. Edhe në ato kohë kërë ishën të izoluar, ne kishën më shumë meshku që jepë një makinave. Femrat nuk ishte, kupton? Po, e kuptoj. Edhe kjo emancipimi me një hershme këture viteve 30 vjetë... Po, pse e thua si kur të ka ndonë në i gjë e kej që e kështë? Jo, shumë mirë ka ndonë, shumë mirë. Shumë mirë. E pra? Jo, thëmë shumë mirë. Kjo emancipimi dhe më në 30 vjetë qartë anë i këture i tranzicionit, të u shiruan gjërat, u liruan, u hapën gjërat, kështë gjë shumë mirë për barazin gjinore. Po pra, demokracia ka të mjërë dhe të këshijat. Nuk e di kush dreqin u dha të drejtën femrave të ngasin makinën, nuk di çfarë të them, jo të gjitha, të lutem, jo të gjitha, mirë. O Dajana, jeshtë shumë e mirë, jam Altin Dani për makinat, mervesh, vetëm gazi, dies, keni shumë lafe si shoqni, pra, me që dash keni përgjigje të ma. A, do ledhi. Bla, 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 bla. Gazi dies. Ashtë. Numër 009 thotë, për shëndetit Dejan të të tregoj një të fort që të ka ndodhur, që ka ndodhur, ndjes, që ka ndodhur me biciklet në një dishez, një djalë po zbriste pa frena, për balë po vinte një gjaj në këmbë. Hapu gjaje, gjaja majtas, gjaja djathtas, djali djathtas. Në fund, i bie gjajes dhe rëzon, grihen, më fali, thot të gjaj, u vrave zdesha, po i thot gjaja, po u mundova shumë o birë deri sa më shënove. Mi më prëma të janë, asa për të ime mendoj se ka të aftë nga të dyja gjinit, mua më bëm për shtype për disa firma që jetësin me taka si ato burrat e dehur me rakijë, për shëndes Flori nga cili. Unë i apë me taka, që do me thënë kjo? Ja. Do me thënë asë një gjë. Ja, s'ka gjë. Ja. S'ka gjë, nuk është thënë. Thaj se këj mandi foli në telefon, se do dyshoja që ti je lidhur dhe kërë në dashuri. E ku të japë një këshim... Dhe po të japë një këshil misore, ku shfitoj pëse dashuroj, mos hargjo, kohën me dashuri se nuk në ashkon me ftyrën, kemi punë, në regullë. Për shëndetit jam Altini, italianët thonë, grua janë në timon, reziku në gjdo sekundë. Ka vajzaj që janë, o zotë. O dritë e bukur ti, Dajan, Evi, e vushe, moj gaforja ime, të puth fort, mua, e dashë faleminderit që më ndjekja. Pashdoj këto, edhe gazin dhe lalëm, po pra, kemi dhe ndoj një tjetër tani? Mirë, Genardim. Po, Dajana,
Po dhe, Ena? Ullu i qika vashti. Po? Je njëshi në timon s'ta kalon njeri, thot, je zjarë, Luli të shkrua, Luli të putë fort, që shte vërteta, jam zjarë dhe e pranoj. Genart, ullu po. Një qik tani. Po. Genart, ka ndodhur shumë gjëra me disnesh. Po. Martesa jonë është ftohur. Po. Unë nuk ndihem më si më përpara. Po, zemër. Dhe dua, dhe jam e sinqertë, të lutem mos më merr për tërës, dhe më thonë. Edhe dua që të më kërkosh falje për të gjithë tradhtit që të kam bërë. Të kërkoj unë falje për tradhtit që ke bërë ti? Po, sepse më ke detyruar ti. Qa thumi? Nuk kam pasur vëmendje, Genard. Ua! Dhe unë 5 minuta mos kem vëmendje, ha? Unë iki. Runaway bride. Tani. Ha? Kërkoj e faljen, po? Që unë mos ta bëjmë më, po? Dhe të shkojmë, mendoj unë, në një seancë këshillimi martesor, po? Mendoj që na duen. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Je për Genart. Të lutem, Dajan, më falë që të kam lënë pas dore, në këto ditë dashurore. Jo, një sekund, duhet ta nisësh kështu. Të lutem, Dajan, më falë që më ke tradhtuar njerë, që tjetë fjalia e plot në kuptim. Pa, jepi. Pa, pa. Edhe bukur, pa. Jepi pak pathos. Pa, pa. Të lutem, Dajan, më falë që më ke tradhtuar, që të kam lënë pas dore, në këto ditë ambëshore. Uaj, një sekund. Në qa ditë është më? Ambëshore. Kush ishte ambëshorin këtë mes? Po, unë isha, pra, unë isha. Edhje. Po, Dajan. E njëti babajnë të ndë. Që se njofë, e njofër e njofë. O, Genart, di që, bëje tani bukur në këto ditë hamshori që hamshori e ti tani. Po. Tani ti e mund dhe hamshori ti e shti. Ha. You wish, të me thamë. You wish, ja, you wish. Ke parasysht ashtë tani. Ti apim Cezari qarë është e Kleopatrës. Dhe. Ullu dhe njëherë. Pa, pa. Ullu. Pritë mi Sara, o Sara, unë po bindë. E di Vodafoni dhe e falenderoj Vodafonin realisht shumë. Më kam mbaruar oferta. Dhe unë jam një vajzë që nuk kërkoj shumë, ma bëjnë ato ofertën 12-15.000 lekshe. Se nuk e them dot në ekran, lëre, lëre, lëre. Po këtu ka shku puna, do me thëmë. Pra ne mos në boni moralistet paktën se jeni vetëm me oferta, do me thëmë, publicitet. Po, Dajana. Në pjesën e dytë, do t'jemi me një këngëtare, besoj se ti e një Shyrete Belulin dhe vajza e Shyrete, së Ngjëllushe Saliu, e cila është shumë e bukur dhe një këngëtare shumë e mirë, do t'jetë në një lidhje Skype dhe ne falenderojmë shumë që është me snesh, sepse nuk e shohim shpesh në për intervista. Do t'jemi me një herë. Po, do t'jemi në pjesën e dytë, për rreth 5 minuta jemi bashkë. Genardi, po Dajana, po zemër. Për shembull, se kam shumë mesazhe, po për shembull, çfarë do na duhej ne si një çift i ri, për shembull, për seancat e këshillimit martesor? Po, për shembull, do na duheshte një këshillues, që do ishte një... Jo, çfarë do na duhej ne si çift, se me këshilluesin merrem vesh vetë. Po. Po, si çift, domethënë, si çift do kishim, për shembull, nëse kishim probleme për të sqaruar, matrimoniale, për shembull. Po, pra.
Edhe do shkonim te një këshillues që ishte counseling. Mhm. Ishte tip si tip gjysmë psikologu. Jo, jo, çfarë nevojash? Ah, po nevoja për shembull që zënkat që kemi patur, tradhtitë ndryshme familjare, bashkëtorë. Do më tradhtoje ti ndonjëherë këtë? Jo, jo, unë asnjëherë, se ti je si yll, je si shpirt. S'kam si tradhtoj ti unë. Ti je. Po ngata di unë. Më tradhtun ty? Ja, lal, nuk tradhtoj dot ty, si je si shpirt, ti je si zemër. Edhe e di sa i vuaj unë tradhtitë? Ah, jo, zemër, nuk do të çoja në vuajtje. Jo, nuk do të jepja vuajtje. E, Genardi. Ah, po zemër. Do më tradhtoje ti mua, Genard? Jo, jo, nuk do të tradhtoj. Po, a e di ti që si pas statistikave, pa. Jo rasti jo, se ti e yll i bukur, vajzat më pak të bukura tradhtojnë më shumë? Po ti e bukur më lalë, pse do tradhtoje ti? Ti nuk do tradhtosh. Ore, unë si jam gjë fare. Por, vajzat më pak të bukura, si pas statistikave të bëra, tradhtojnë më shumë për të bindur veten që janë okej. Okay. A, po pra, se duan të plotësohen, se si janë plotësuar. Po. Së ndjen të plotësuara. Po, pa do më tradhtoje ti se unë e di sa i vuaj tradhtit. Jo, zemër, nuk tradhtoja unë ty. Ti je si yll, ti je si shpirt. Buk nuk ha. Keqen laj, që të tradhtoj unë të zemër? Më ikën buzëqeshja. Shpirt i vogët, zemra ime. Më meret fryma. O, bo, bo. Më mblidhet një lëmsh. O, bo, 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 një kotkë. Dhe vetëm qaj. O, bo, bo, bo. Po e di sa dit qaj, o, Genard. Do t'i thaj e lotët me... A e di sa dit qaj. Sa dit qaj? 2 orë. A, 2 orë, a, një. Genardi! Po, zemër, po. Ti gjotami. Po. Janë të ndara gjërat. Po. Kush e rëdzohet dhe qohet me njëherë? Po. Kush e rëdzohet dhe futet minus 10? Më kupton? Po, janë të ndara gjërat, më kupton. Me gjitha to, unë mendoj që ne nuk do kishim nevoj për këshillime martesore. Pse? Po. Sepse ti je njëri mirë kuptushëm, këtë po ta them me shumë pastërti. Po, lal. Po. Ti je njëri që je, do me thonë, je liberal në sensin, jo, ti je tradicional, nuk je liberal në atë sensin se ma kuptosi me filmat pasaj, të rritë shjaroj, edhe këto të ndershme të unë. Pa, do me thonë, më kupton? Pa, të kuptoj. Edhe je njeri, për shumë, ti më ke thënë mua, sa herë do ma fali, për shumë, trati në rase, unë jam shumë pesniket për te i gjithë shakave, tani jam vërtet, lishim ka nërë gjithë psikopatët dhe botës i rëstratoj do. 5 herë do da falja, 5 herë, pa tjetër. Krishti ja fali 3 herë, unë du da falja 5 herë. Sigur e kishim 4. Do të ashtova 5, ta bëra 5. Bëje 6, Genard, bëje si burrat. Ta bëjmë 7 më mirë, 7. Bravo! Genard! Po, zemre. Nga ky ekran, nga ky dinajt, që na shohin gjithë çdo natë dhe bëjnë dhe sikur nuk na shohin, pa. Nga ky dinajt, që burra duan dhe gratë në ndrojnë televizorin. Po të them ty sot. Po, Dajan. Unë o marë ty o marë një tjetër, në regull? A, shumë ja, në regull ja. O, Genardi, të dua fort. Edhe unë të dua shumë. Do lexojmë bashkë edhe disa nga mesajet, të pa mundësi për t'i lexuar të gjitha, sigurisht. Ndjes. O, kip, mirë. Mi përma Dajana je yll meshkujt, thot normal, numërit 856, numërit 252, thot thua jo aksidenteve, trafiku, trugor, pagesës e gjobave, duke mos i për patent gruaz ishte fenomen. Numërit 252, komplimentet e mija për inteligencën e papar, thua jo. Mirë, Dajana, po të bi një 6.3 serinqin të biga, jo, keni fjalë, jeni kotë, mirë. Mirë përma dinajt, jeni më të mirët dhe më të kujdeshëm janë femrat. Unë s'do të trahtoj asë njëherë o shpirt, vetëm numër 726, po s'do pyet aty. A, pa, urit konkurenca. Po pyet a Genardin tim aty. A, urit konkurenca. Kam me ty mërë zotëri. A, pa. Përshëndetje ylli bukur, unë mendoj që meshkut janë më të mirë në timot, të përshëndes Ledion Legenda, njëshi i TikTokut. Të përshëndes dhe unë, njëshi i TikTokut janë vetë se në pak mua i kam bërë të më shofin gjithë në vjekeq. Që që... Tamam. Mirë, Genard. Po, zemër. Kalofsh mirë. Falimderi, shpirë.
Edhe gjithë të mirat, edhe të përshëndes fortë, se ti e di që unë të ngacmoj shumë. Fort, ma put fortë të nidën, përpishuni të mos hani shumë, për, jo për të tjerë që ju thonë mos hanit, kuptojmë drejt. Për veten tuaj, për shëndetin, për kolesterolin, unë të them ty, por në fakt unë kam ngrënë dy fishin të. Pra, jam fiks rasti, mos bëj, si bëj unë, bëj si them, unë jam fiks kërra. Falinder, zemër, falinder për këshillat. Put. Shkojmë. Mirë, ndrojmë tërësisht faqet të emisionit tonë edhe japim rëndësire duhur të gjithë të ftuarve që lënë kohën e tyre dhe na dhurojnë pak minuta kënaqësie. E tillë është edhe Ëngjëllushe Salihu. Është një talent i lindur dhe rritur nga një dorë artistësh, ku me kritika profesioniste sigurisht, sollën për publikun një këngëtare që fitoi zemrat e moshave të ndryshme. Një vajzë thjesht, e kulturuar dhe shumë punëtore, e cila është gjithmonë në kërkim të një gjëje të re për veten e saj. Ajo nuk parapranon të dalë në intervista televizive, por ftesën tonë e priti me shumë dëshirë, ndaj unë kam një super kënaqësi që nëpërmjet Kosovës sonë të dashur, që është Shqipëri, të kemi në lidhje Skype. Unë do t'a them Ëngji Salihu. Ëngji, më mbrëma zemër, faleminderit shumë. Unë e dija që je shumë e bukur, se të kam parë. Po problemi është që gazetari im ishte fiksuar fare. Është shumë e bukur, është shumë e bukur, i thash ma hape kokën e mora vesh. E dashë, faleminderit shumë. Komplimentet e mia. Faleminderit shumë. Si të ka gjetur ky vit? Përshëndetje edhe unë gjithëve nga Prishtina. Tyre dhe krejta ata që përna ndjekin, është knaqësi, shumë faleminderit. Prishtinën e dashur e dua shumë, edhe mirë se t'ju gjej dhe mirë se të na vini. Si të ka gjetur ky vit, gjithmonë vimë, Ëngji, vimë pas Covidit, vimë me këto luftrat që na e prishën sërish Terezin, sidomos Kosova njerë duke pasur afër Serbin që i kryohet paniku. Si të ka gjetur ky vit e dashur? Dajana, qka është e mira në shtë anket këtë ko kaos edhe jo shumë të regullt, që shemi mësu në shtë nasi generatëri. E mira kësoj është që koa për shkën shpejt edhe po kemi angazhime me cilat po mireme dhe nuk po kemi në shtë mundësi me mendu shumë se në qëfar situatë realisht po gjendime, se nuk është normalisht ndjenje mirë me po lojme tila, se do mos në këtë vetë, në këtë shekullë. Soj për këtë pandemis, besoj si për krejt tjertë, ka qeni një vit, dy vite realisht të fështira, që nga kanë qitë prej rutinës, prej përditëshmërisë tonë, po më rëndësi është që kemi pasë shëndetin, e kemi gëzu shëndetin, puna dihet se për artistat nuk ka qenë shumë e letë, se ka qenë shumë astupuar se prej profesioneve tjera, për rëndësishme është që kemi kapë hapin edhe tash po vazhdojmë aktivitetet e zakonshme, me prurjet e rejan kong, me aktivitetet në për koncerte, në përndaja familjare, që që mirë përshkan, në përgjithësi përshkan mirë. Ëngji, në një moshë të re ke zgjedhur të vish me këngë popullore, që e bëjnë rrallë herë, si ka mundësi pse kjo zgjedhje? Pse jo? Po, fiks pse jo? Sarë më pysu në e këm këtë përgjigje pse jo. Kërë më kam pytë shumë, ka qenë ideja që kanë mendu që ka qenë profesion edhe zhëndër i imponun prej muamit, pasi që muami e ka zhëndërin e muzikës populore, po në e këmë zgjedhë për qef, në e këmë zgjedhë se më pëlqen, edhe e po më analizu, i ko më analizu krejt zhëndërët e muzikës, edhe nuk është që është zhëndër i letë, mu i me thonë është ta shumë, bëndë shumë që është një ndër matë fështirë për me kultivu, kom pas mundësi me zgjedhë cilin dërë zhëndër tjetër, për arsyet e mija besoj që lidhëm pak edhe me zonin, me stilin, me gjatësin e profesionit, unë e kumë di vetën rahat këto, kjo nuk do të thë që nështë anë të ardhme nuk do të ketë ndoj përzirjet stilit, qysh po bohën tash për krejtë zhëndrë tjera, po nuk e besoj që do devijoj asniher prej muzikës popullore, se aty ndihem rahat, ajo më pëlqen, edhe besoj që është dërmat bukra që i kemi na. Ëngji, të pengon, të penalizon, apo të jep më shumë sukses të qënërit vajza e Shyret e Belulit, që ne të gjithë e duam? I ka të dyjat bashkë. Në fillim, ka qenë shumë përparësi për mu, se ti e në televizion edhe e din realisht së është shtirë me depërtu një këngëtar, sidomos në kote sot dhe që është një konkurencë shumë e madhe dhe
ka prurje të ndryshme dhe për me depërtu, dush me pas lidhje, krejt ato gjana që na i dim, që nështë a publiku nuk i din, edhe normalisht për me depërtu, për me mjof njerës shumë a shpejt, normalisht që ka qenë mungi ndimes shumë e madhe për mu, se njerës më kam po kra një emrit shumë të madhë. Po mas ne ka fillu me obo dhe përgjithsi, edhe një farloj barre, se gjithmonë jesh dyher ma e kujdeshme nështë ase qysh kishe me ko në kushte normale, po kjo mu më ka ndimu shumë, më ka ndimu shumë se më ka bo, më ka rritë konkurencer edhe ndaj vetë vetës, që gjithmonë me mundu me sjellë sene të bukra, sene me kualitet mirë, që është publiku është mësu me po amamin tash e 50 vite. E kuptoj. Me kënga këngëtare do preferoje të kishe një bashkëpunim dhe me kë nuk do të bëje asë një herë? Nuk kam kolegë, asë kolege që nështëta nuk isha bo asë një herë duhet. Saj përket me këngë kisha me bo, nuk po më i me cikë, përshkak që nuk kam na ide konkrete, se nëse kishë me pas, pa tjetër që i kisha cik. Normalisht që veç kisha shku me atë idin me kënë nështë ta më përshtatët vokali, me kënë përshtatët në gjyra zanit, paka shumë edhe stili, po këtë vetë do kemi risi, do kemi prurje të reja saj përket duetëve me dikën tjetër, se duetët me mamin vetë se janë të njohë të na edhe janë gjithmonë prezente, po këtë vetë do të eksperimentojmë pak ma shumë. Po nuk po zbëlloj kur gjo alo, se s'ka kur gjo komplete. Ëngji, ka pasur ndonjë kërkesë të çuditshme, për shembull në ndonjë event, në ndonjë dasëm që ju ka ardhur një kërkesë të çuditshme, se dihet dasmorët edhe vinë pak në qef, pinë diçka, ka pasur ndonjë kërkesë të çuditshme ose ndonjë incident, për shembull kemi ndonjë histori nga këto që ju ka ndodhur kur keni kënduar live në ndonjë event? Fatmirësisht incident më serioz jo. Jënë këto incidente që mëjmë i qujtë nështë ta qesha rake edhe që për momentin nështim me qesh, normalisht. Që ka mëjmë e cikë që tash që po më kujtohet, ishim e një nej familjare dhe a i zëtrio kishme më artu qikën, ka në gjegjë nej themi këto, edhe kishim unë me mami një kongë që ishë bashkë duhet kur më artuhet vajza. E kënu strofën e pare, frenin, krejtë, okej, te strofa dytë që më kujtoj kishim fjallë të mija, nuk më kujtoj që në edhe e kënova prap strofën e pare. Se thash, bile masë së të më kujtojtë të kënojtë parën prak. Edhe u kryne e janë, se ka ljumë shumë mirë, erdhaj zëtriju që e njëfshim edhe familjarisht. Edhe këto jënë sanë që nështë ati menën që njështë nuk i vrejnë, apo kuptojnë se janë nështë detaje që tu hajtë, se nështë asë pëmgojnë, nështë anë që të moment cëllën kështrofën në e kënova. Ai po vjen ta ensta ti për mirë, ju lumt goja sa po qysh më këtu kujtu strofa dytë ashtu e ke kënu dy herë. E kishte kapur, e kishte kuptuar. E ke e paska dit këngën për mendën. Ai tash po ngjen vështirë që ti paska ran vesh. Ndërkohë ke edhe një talent tjetër që është fusha e make-up artist. Ke ndërmend ta zhvillosh këtë gjë apo do ta lësh një pasion ndoshta vetëm për video, rrjete sociale? Realisht unë e këmë pas pak të imponume me mësu make-upin, pasi që motra e me ma dhe një omë zashtë make-up artiste dhe ka salonin e vetë. Dhe me të kalzu drejtën, aftësia jam për make-up, viteve të fundit pak është avancu, se më patlon edhe keqë, se normalisht suar këmë pas me shku dikon, më ka grimu një omëza, edhe nuk më beke mu vetë me grimu vetën. Kove të fundit, në pa mundësi kër ishim dikon ma larkë, një omëza nuk më i ke marë gjithmonë me neve, edhe prej zorit më dashë mësu edhe unë, por nuk është që nështë e këm pasion, e këm me qef, por nuk është që e shovetën në atë fush, ajo ka qenë ma shumë edhe prej kërkesës publikot, kur kam nisë me i bo vlogat për YouTube, njështë dhe ju interesën është ajo rutina e përdetshme, se me qëka pasruat ftyra, me qëfar krema përdorion, ose qëfar me i kapi përdorion, për atë periud, për ato i kom siel ato video, edhe pse kom pas shumë kërkesa, do me thonë edhe ndërko, që me pru video tila prapo për shkak të aktiviteteve që për me se cili e dim së që jetë ashtë dinamike, është e pa mundër në shta me siel ato video prap që shkanë qenë, po po mundohemi që do të ketë prap këtila, po me siel diçka që është në shta pak ma e veçantë dhe që publikur nuk e ka po atër i tash. Ëngji, ne kemi përgatitur një pyetësor për ty, që janë pyetje flesh, një këngëtare si Ëngji, e kemi vendosur emrin tënd shkurt dhe thot, si do të përshkruaje veten me tre fjalë? Temperamente, inteligjente, edhe shumë e kujdesshme. Çfarë
parë nuk do t'ja falje kur vetes? Është pyetje pak e vështirë me dhënë përgjigje, për shkak që deri tash unë jam hala e rinë moshë dhe nështë ta nuk jam përbol hala me një vendim që i kom rrë shumë pishmonë, ose për naj diçka që nuk do t'ja falja vetës, kështë që sinqeresh nuk do t'i farë përgjigje me dhënë. Okej. Si reagon ëngji kur është e mërzitur? Gjë e parë që bën ose që i vjen të bëjnë, do shta dhe për me largu pak mërzitjen? Mi bo punë të shpisë. Realisht edhe unë e kam këtë gjë, po si e pastroj ato dite kur jam e mërzitur, nuk e pastroj asë një dit. Dzitë shpia, nuk e di, më pëlqen. Komenti i të ëngji për gazetarët që bëjnë lajme të rreme dhe aludime të shumta, se shohin veten nëpër portale 90% mua fake. Unë realisht nuk është që i ma shumë afër zemrës, e kom kuptu që në këtë profesion, kur jenë është aftyrë publike, jo gjithmonë emri të lakohët ashtu që shtik i qef, kështu që i marrë këtu sa në shumë të mirë që jenë atë profesionet edhe gazetarët e kam punën e vetë, nuk e marrë për të keqë. Nëse nuk do t'ishe këngëtare, profesionit tjetër i ëngjit do t'ishte? Dizajnere e interjerit, për ato edhe kom studiu, besoj që aty do t'isha. Asa mirë, për këtë shpinë time të re mund t'na japësh ndonjë ide. Pushimet më të bukura që ke bërë deri tani, që do t'im bashkë më në gjatë? Pushimet? Nuk të digjova, ëngjit, dhe njerë? Pushimet, apo? Po, pushimet, më të bukura që ke bërë deri tani. Pushimet variojnë, unë e gjithmoni ma atë ide nuk është me rëndësi ku je, po me këndje, nuk moj nështëta me dalunionin, që ka moj me thonë është që unë e me motërën kemi shoqëni të përbashkët edhe zakonisht pushimet i bojmë bashkë, kështë që i kisha ashti krejt me një thesë që atë, se për me kalojmë shumë mirë kër jemi kur uthtojmë bashkë dhe kur bojmë pushime bashkë. Kujt i thua çka ki me më thamë në këngën e fundit? Është dedikim për dikë? Jo. Po mirë, tani ne jemi shqiptarë, do të pyesur. E, kuptoj, pa tjetër. Jo, realisht, këtë këngu në asë nuk e kom lypë, po më ka orë si demo e gatshme. Nuk është që se ko rosë, do më thonë kur e kom në ajtim, që kom qef edhe tekst shkru, si të thonë, po kom qef me bo që tim, bëne që tekst që shto, së në me shkrujt vetë nuk di, edhe lypi vetë si tim, por alisht kjo ka qenë e bo me gotë, veç ma ka ndërgua, po të pëlqen, okej, po po pëlqen peknoj, kështu që krejt ata që kanë mi thonë dikujna që kam ke thonë, le të angoj, le të jatë të bojnë në përvejt i kërkujtë. Sa tradicionale është ëngji në jetën e saj? Varët. Ku nga pëlqen jena, ku s'na pëlqen s'jena. Përdasmën tënde, tradicionale apo moderne, ëngji? Tradicionale. Ok. Durata më e bukur që ke marrë deri më sot? Kam dhurata të ndryshme. Unë femnat zakonisht janë natyrat buta dhe i kanë shumë për zemër këto sene. Unë realisht nuk hita i grëpë shumë. Edhe nuk është që e që majnë është ta t'i kanë veç për një dhurat të caktume, kështu që nuk isha me cik as një, se sinqeresht ma shumë e që maj raportin me atë person, ngrëtësia në shta që ta jep gjithë dit, dhe jo në shta një dhurat që jepët një herë vetë ose diqka e tilë. Je penduar ndo një herë, ëngji? Po pa tjetër. Më shumë fat në dashuri do doja apo në karjerë? 50-50, e dyjat ka pak. Dhe le të bëjmë pyetjen e pa evitueshme që shqiptarët pasi thënë sa e ke rrogën, pyetja është, a është e dashuruar ëngji në këto momente? Jo. A lumë si ti, bravo, mos e patë gabim. Një bigav për mua. Një bigav vërtet. Ëngji, planet e tuaj dhe një mesazh për gjitha ta, për pare se ta mbyllim, për gjitha ta që të kanë ndjekur edhe të mbështesin, se e meritojnë. Faleminderit. Planet e mija janë si zakonisht, na këtë pumbojmë, në stop mendojmë hala pa dalë konga, mendojmë për kongën tjetër që kena me pru, për projektin tjetër që kena me punu. Jemi tash në angazhime si përse kanë me ardhë shumë kongë të reja, kongë të mija vetë, kongë me momin, kongë me disa bashkëpunëtorë tjerë. Unë edhe shfrytëzoj rastin, me ju falenderu të gjithë dhe juve atje, se është shumë e vërtetë që nuk kom pasë shumë paraqitje atje, po sarë kom pasë paraqitje, e kom hasë me një
dashuri edhe mirëpërkraje shumë të madhe, kështu që i falenderoj gjithë ata që më ndjekin, që më shkruajnë ko pas kohe, i falenderoj shumë edhe i përshëndes krejtë. Angji, e para je shumë e bukur vërtet. E dyta komplimente është shumë mirë kur inteligjenca dhe bukuria janë në një vend, se ndodh rrallë që të jemi të sinqertë tani. Faleminderit dhe mbi të gjitha për thjeshtësinë. Se thjeshtësia ka shumë rëndësi te një njerëz, sidomos kur ka arritur shumë dhe prapë qëndron i thjeshtë. Për mua është çelësi kryesor. Shumë faleminderit të dashur, edhe unë shpresoj që kjo nuk do të jetë intervista jonë e fundit, jo, unë të pres në Tiranë. Unë të pres në Tiranë. Do të vi aty live dhe do ta bëm një intervistë aman çu duhet. Mirars dhe të mirë pres. Mirash, të mirë presë, mua, të puth fort. Ishim me Angjin, një vajzë shumë e re dhe me goxha bagazh, shumë e talentuar, të gjitha bashkë në një, kënaqësi që e patëm. Ndërkohë që sigurisht ne do të mbyllim me një shpreh, duke ju lënë takim sërish nesër në orën 23. Jeta ka shumë të tatë pjeta, ulemi, ngrihemi, mërzitemi, rrëzohemi. Çelësi është, rrëzohu 14, çohu 15. Tung!